Cela etrve tra tera. Ja pinble komitom. Sa Henry kthehet në qytetin e tij të lindjes, e ka të pamundur për spektatorin të mos sjell diçka të re. Lopin do bësh të çojë. Këtë e bëri edhe si vjet. Të vit që përkon me 50 vjetorin e dalë së ti në sken. Aktori i shkodrani humorit, Sandor Rucci, gjiti në skenën e teatrit Migjeni, recitalin e ti të 15. Lezet në pushtet, ishte tituluar shfaqja e radhës, ku aktori përmes historisë dhe batutave të humorit, fëmbon realitetin që jetojmë në përditshmëri. Me përqu të populli atë që ashtë e vërtet që thohet pamvarësisht se demokraci thohet në nxa, pse mos më e thonë edhe në publik? Shumë gjana që janë pa drejta, që duhet mi thonë, se jo gjithmonë i drejti banë miq, por disa gjana që ekzistoj duhet mi thonë, jena në demokraci, dikur, kena folë vesh me njëni tjetër, në tërshë të mos më e thonë publik. Shumë nuk pëlqenë? Nuk më pëlqenë shumë gjana, po edhe shumë gjana më pëlqenë, sepse dashje pa dashje, demokracia edhe në rrimi i sistemit ashtë ti brisht, Amerika ku jetë ju ka 200 dhe sa vjetë, edhe përëm nuk ashtë e konsolidume, po na jena detyru me që i të zanin edhe me servir në një mënyrë artistike. Aktori Sandor Rucci ka luajtur në mbi 250 role, ku spikasin ato për krah humorizve të famshëm të estradës së Shkodrës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.